Shumë prej njerëzve sot për fat të keq duke u largu parimeve të pastërta të islamit I sheh që I ka kaplu pesimizmi për jetën e tyre Shumë prej muslimanve të sodit I sheh që për fat të keq kanë probleme familjare Shumë prej muslimanve të sodit I sheh ashtu si që ka përshkru Resulullah sallallahu alaihi wasallam që ka thamë prej shajve të kiametit është që ka me arë një kohë njerëzve që ka me imar 100 lirat arit 100 dinar dhe për sëri ka me qeni pak naqëm nëse ti dën me e pa Allahun gjellëshanu ti duhet me u bindë Allahu ta për arsye se niri Kujti I bindet atë do të asheh në ditë gjykimit. Nëse e bind Allahut, ki me e pa Allah në gjëllëshar. Nëse e bind nefsit dhe shejtanit, ki mu kanë me shejtanit dhe ki me e pa shejtanit në ditë gjykimit. Nëse dënë, jetë të rahaqme në ditë kiametit, ajo zemër që është tutë në këtë dunja për Allahut, Allah s'ka me e tutë në ditë mahsherit. Sa ma e madhe që tjetë friga jote për Allahot në këtë bot, qash do tjetë rahatia jote ma e madhe në ditë kiametit. Sa ma qetë që tjenë këtë dynja në gjynat që I vejpran, dhe nuk friksosh për Allahot dhe thu, hajtë ojtë se Allah I falë, qash do tjesh ma me tutë se Allah I sta falë në ditë kiametit. Sendi I parë që është penges në rrugën e lumëturis është shirku me jëdhnu qëtë Allah Allahit ka kriju E ti me shku në për tyrëve me lypë prej të vdekve Që është shirk Qëtë prej dinit Me shku edhe me thonë O baba Mustaf, ti që jetë qështu Se që qështu thënë të na ka ona prizrenit Që I kemi do dervish I ka do baba Mustaf, I ka do baba kalendar I ka do baba E kam një tyrëve që të jafë shpise Kam një Baba kalendar Pse ko kalendar se di e ka bo takvima Qka ka bo nuk e di Edhe shkojnë qesin pare Shkojnë lypin, shkojnë bin Djep për mitane Baba kalendar mi udhon fmi Shkojnë bin unaza për mitane Baba kalendar mi udhon Martes, gru Kjo është shirk Dhe qetë prej dinit Eudhu billahi mine shëjtanir rajim Bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأفضل الصلاة والتسليم على نبينا الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين فالندريمة ذي الأبدريمة تكون الله جل شأنه كريوس ذو زوس التام Salavatet, selamet, përshëndetet, duat tona Më të mira qofshin për më të mirin e gjithë pejgamberve Më zgjedhur në gjithë bijve të ademit dhe dërgurve të Allahut Teala Muhammedin të birin Abdullahut Bi familjen e ti të pastërt Salavatet dhe selamet qofshin edhe mbi gjithë ata të cilët e pasun Dinin e Allahut Ata që jetun paraneve në pasim të kësaj rrugët pastërt Ata të cilët jenë bashkohës tanë Edhe ata të cilët do të napasojnë prej pas arzve tanë Në rrugën e Kur'anit dhe sunetit pasër pejgamberit Alehi Salatu Vesselam Të ndëruar lëzër dhe matlin Allahu Gjellëshanuhu Ka premtu jetë të mirë Për ata të cilët jetën mirë E jetimi apo jeta e mirë është nëse jeton përputhje me udhëzimet e Uzuzit tënd. Nëse jeton në përputhje me mësimet e mësuesit tënd. Nëse jeton sipas parimeve të krijuesit tënd, pa kur far dyshimi që inshallah do të kesh jetë të lumtur dhe të rahatshme.
falenuhajjennahu hajatën tajjive. Ati personit të të Allahu Gjellëshanhu do t'i japim jetë të rëhatshme, jetë këndshme, pa brenga, pa probleme familjare. Ati njerit do t'i abajm që t'jeti iknaqen edhe me pakën që e ka në shtëpit ti. Allahu kër është iknaqen me ty, bënd që edhe ti me qenë iknaqen me Zotin tënd dhe caktimin e Zotit tënd. Nëse Allahu nuk është iknaqen me ty dhe punët e tua, fjalët e tua, bënd që edhe ti mos me qenë iknaqen me riskin që ta ka caktu Allahu tënd. Bënd që ti mos me qenë iknaqen me Allahu në Gjellëshanuhu dhe kaderin, fatin tënd që Allahu Teala ta ka parapa. Shumë prej njerëzve sot, për fat të keq, duke u largu parimeve të pastërta të islamit, i sheh që i ka kaplu pesimizmi për jetën e tyre. Shumë prej muslimanve të sodit i sheh që për fat të keq kanë probleme familjare. Shumë prej muslimanve të sodit i sheh, ashtu si që ka përshkru Resulullah sallallahu alaihi wasallam, që ka thamë prej shejve të kiametit është që ka me arë një kohë njerëzve që ka me i marë 100 lirat arit, 100 dinar, dhe për sëri ka me qenë i pak naqëm, i lyb 200. Shumë prej neve Allah na e ka dhënë riskin shumë ma tepër se pasanik të kohës Resulullah sallallahu alaihi wasallam. S'po flasë për riskun që ka pas i dasht një Allah Gjellëshanu në këtë dunja. Për asuj se Resulullah sallallahu alaihi wasallam nuk ka hangër atë që ne sot e hajmë. Iftarët e pejgamberit alaihi salatu wasallam kanë qenë shumë të varfuna. Shpesh herë kanë ditë me qenë iftarët e Resulullah sallallahu alaihi wasallam me atë e cilën neve e fillojmë ushqimin e iftarit. Vetëm hurma dhe uji ka qenë kohë në shtëpinë e Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Hazreti Aisha radhiyallahu anha kur është pyet si ka qenë ushqimi në shtëpinë e Resulullah sallallahu alaihi wasallam, thotë ndodhte që 2 muaj të tërë të mos dhëze zjarri përmezi ushqim dhe gjell në shtëpinë e Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Përkundër këtyre nimeteve të shumta që Allahu na e ka dhënë, përkundër këtyre lehtësimeve të jetesës që Allahu na e ka dhënë, me gjithat e sheh që njerëzit e sodit janë jotë lumëtur. Shumisën e njerëzve e sheh kërë ka, shpi ka, gru ka, fmi ka, pun ka, pare ka. Ka pa sende e sende që të parët tona s'kanë mund mi paramenu, ka shëtit dhe ka dal. Me po me gjithat, diçka po i mungon këti personit dhe e sheh nuk është rahat. Pse nuk ka insani i sodit rahat? Pse njeri i sodit ka që kaq probleme psiqike? Kreti ka që duhet me i pas një njeri për me qeni lumëtër. Dhe gjo që ka thonë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, ka thonë pejgamberi alaihi salatu wasallam, nëse i ki 3 sende, ti duhet me qeni lumëtër në këtë botë. Kush i ka këto 3 sende, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ajo është i lumëtër. Në një, al mar'atu saliha, grun e mirë. Në dy, shtëpinë e gjanë. Dhe në tre, mjetin e udhëtimit të rahatshëm. Që të trija që ti ki, ti i rahat. Kush e ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam? Hana e patë shtëpinë e gjanë. E patë edhe mjetin, kerrën e patë të mirë. Pare po. Pse nuk je rahat? Qka është penges për rahatin tëndet shpirtërore? Këtë do të mundohemi me esqaru të gjithë së bashku sante pengesat e lumëturis, cilat jenë pengesat që ty të bëjnë mos me qeni lumëtur në këtë tokë, në këtë botë të sprovave dhe tim tihanit që me tregu vetin se qfar robi do në me qenë për Allahu Gjellësha. Nëse ti dënë me e pa Allahun Gjellëshanu, ti duhet mi u bindë Allahu Teala. Për arsye se njëri kujti i bindët, atë do të ashehë në ditë gjykimit. Nëse e bindë Allahut, ki me e pa Allahun Gjellëshanu. Nëse e bindë nefsit dhe shejtanit, ki mu konë me shejtanit dhe ki me e pa shejtanin në ditë gjykimit.
Nëse dënë, jetë të rahatshme në ditë kiametit, ajo zemër që është tutë në këtë dunja o pre Allahot, Allah e s'ka me e tutë në ditë mahsherit. Sa ma e madhe që tjetë friga jote pre Allahot në këtë botë, qash do tjetë rahatia jote ma e madhe në ditë kiametit. Sa ma qetë që tjenë këtë dunja në gjuna që i vejpranë, dhe nuk friksohesh pre Allahot dhe thu, hajtojtë se Allah i falë, qash do tjesh ma me tutë se Allah i s'ta falë në ditë kiametit. Edhe thu, ja lejteni këtë dëmtu li hajati. Këj person ditë kiametit që ka lën ibadetet dhe Allah Ta'ala do thot ditë kiametit, ah i mjeri unë t'i shakthy edhe një herë në dynja. Ja lejteni të këtu fulanën khalila. Ah i mjeri unë si kur ta kisha marrë dhe me ndëgju fjalët e filanit, i cili mundohi me mi spjegu mu fjalë të Allahu Gjellëshanuhu, ndërsa une i tregoja ati për interesat e mija dynjas. Ah i mjeri unë që se ngova atë njeri që më tha se namazi është obligativ. Ah i mjeri unë që si u përgjigja ftesës e muezinit kur më thirin gjami, hajë ala salah, hajë ala falah. E janë namaz, e janë shpëtim. Edhe në ditë kiametit, ti që se falë namazin, nëse Allahu Ta'ala të merë dhe qënë zjarë më gjahnamit, e dënimi lënjës namazit, pa kur farë më dyshë është gjahnami, e veç më shira pa ku fishë, me Allahet mund me të shpëtu për saj. E kur të marin zëbanit dhe qesin lënjësin e namazit në gjahnam, kam ju thonë, o më shirë, më shironi, e me laqet kanë mi thanë, kur arhamur rahimin, mshiruzi mshiruzve si ju kam shiru, qësh pëprit një rahmet për e neve? Ona pështëni, as kanë me të pyjtë ty në ditë kiametit me të thanë, kur të thirë ke më e zini ty pes herë në ditë haja alel falah, eja shpëtim, eja në anijen e shpëtimit, se nuk i dihet kur të vjen dekja, pështo prej shejtanit, pështo prej nefsit, shto prej sprovave dhe e janë gjami, se kjo vend është vend i pështimit. Kur si ju përgjegje thirësit Allahit në këtë dunja, fështire ke, me një zonin e thirësit në dyrt e gjennetit që ka me i thirë namazlit dhe gjennetlit, ku janë namazlit, ku janë ata që ju nështrun urnave të Allahot, gjelle gjelaluhu. Andaj nëse dënë mu konë rëbë i Allahot, ashtu si që dënë Allahot Gjellëshanuhu, për mbaju librit Allahot talë. Dije se Zotit ka zgjedh ty për gjitha krijesave të veta, se të ka shpall liber. Si ka fol as dilit dhe hanës, as gurit dhe drunit, as malit dhe kodrës, me qinda miliarda krijesat Allahot talë e ka zgjedh një krijes e cila është qutë krijesa njeri. Dhe vetëm njeri ju ti ka fol. Kurani është kelamullah. Dhe Allah të kanë deru që të ka fol të në librin e vet. A se meriton me marë librin Allah e të me ledzu, që ka dashti me më thonë mu kriju si jem. Një kryetar me të thirë mesin e këtë punëtorve tu eja, mere që të zarë, ledzu, për ty e kom shkru që të në ngo. A e ledzënë? A e këqyrë që kam tha kryetari? Baba të kalon një letër edhe për dhe për këtë e vlatë dhe thirë ma një filanin. Qëtë letër du mja dhënë e ta ledzoj e djali jem. A e ledzën? E ledzën se ma e mytë mësë më kalon baba të qka ma shumë se vlaznive. E ledzën se ki kurreshte me di që ka të tha kryetari, që ka të tha shefi. Po Allah të ka zjedhë prej kredve dhe për të thëtë, na e kem zbrit këtë liber dhe Allah Ta'ala të ka dhanë. Pse nuk po e merë me këqyrë që kanë ta? Pse nuk po e ledzën librin Allah Ta'ala? Pse s'po të munën, pse unë nuk po di me ledzu librin Allah të ashtu si që ka zbrit Allah Gjellëshanuhu? Pse s'po e mësën ledzimin e Kur'anit? Pse po i lenë dhe po janë ashkallën kaq e kaq shumë sevapet që Allah i ka banë ledzimin e librit vetë, robit vetë? Një shkronjë dhe sëvab. La akulu elif la mim harf. Elifun harfun, lamun harf, mimun harf.
Spë thonë, thot pejgamberi alayhis salam, elif lam mim është shkronjë. Po elifi është shkronjë, lami është shkronjë, mimi është shkronjë. Se cila do të shpërblen me gabet sevap. Vesh nëse thu elif lam mim, që kaq 30 sevapë me njëherë. Cili për juve për 2 sekonda i kishtë refuzu 30 frank? Thuje që të fjallë 30 frank i ki. Hëgjumë bëjmë se këshyri ma është halal a haram. Vesh të marim 30. Pse? Se na e kemë botë vlerësu me shumë dynion materiale, e anën e shpirtit, ushqimin e shpirtit, e kemë botë shumë të anashkalume. Ne i kemë dhënë shumë prioritet zengjin lëkit dynjas, në dëmë të fukara lëkit tahiretit. Ne dojmë mu konë zengjin këtë dynja, ani pse jemi fukara në ahiret. Zengjin lëkit dynjas do të lijet shumë shpejt. Kishë shkru një pasanik në Turqi, masi që kishë vdek, kishë thonë djemëve të vetë, ledzoma një qëtë letër momenti kur të vdesë. E këshin marë djemë dhe këshin qelë zarfin me e pa, që ka ju ka thonë baba? E qelin zarfin e kishë shkru, vërtet, para se me qelë zarfin. E kishë thonë qëtëane, masi të më varros një e qilë një qëtë letër. Mirë po thuni hoqës qëtë manet që pjë thonë, thuni baba e ka pas inati mja hek qarap, kur t'ja lanë gjenazën, mos ja hitë qarap. U bo, zarfir mos i qivni, zarfir masit mishtinin vorë. U bo, e marin, u vorros baba. Para se mu vorros pja lanë gjenazën, i than hoxafeni baba na e kalon një emanet, nëse ka mundësi mos mja hek qarap. E ka pas marak qarapt, ka thonë bare me qarapt që kënë natë dynja. Hoxha e thotë tja, e veti, unë gjenazë e më të latë, që fa qarapt, këtë duhet më konë, që shkali prej nënës, zbën, edhe ja hek qarapt. Pishkrun letra e këti, mas i ka vdek, e vorrosën pa qarapt. Pe qelin letrën, po thotë baba, e vlatë, unë e bona, ju mos e boni. Dashta mi u kalzu që në dynja hoxha s'ka me milion edhe qarap mi marë, le më malin që se lash. Mjeri unë i mjeri që shkova pa namaz. Mjeri unë i mjeri që shkova pa e kontrolu malin që e hongra. Mjeri unë i mjeri që shkova me jëdnim të Allah, gjëllëshan, atë Allah jem nisë. Gjdo moment jemi në rrugë drejtë Allah të ala. Lumë për atë që bën punë që e gëzon Allah, që me të pritë Allah i me gëzim. Mjerë për atë që bën punë që i dhënën Allahun gjëlle gjëlele. Sendi i parë që është penges në rrugën e lumëturis është shirku me i dhënën qëtë Allah. Allah i të ka kriju e ti me shku në përtyrëve me lypë prej të vdekve që është shirkë, që e të prej dinit. Me shkua dhe me thonë, o, baba Mustaf, ti që jetë qështu, se që qështu thënë të na ka ona frizrenit që i kemi do dervish. I ka do baba Mustaf, i ka do baba kalendar, i ka do baba... E kam një tyrbe që të jafë shpi, se kam një baba kalendar. Pse o ko kalendar se di, e ka bo takvima, që ka bo nuk e di. Edhe shkojnë qesin pare, shkojnë lypin, shkojnë bin, djep për mi tëne, baba kalendar mi e dhonë fmi. Shkojnë bin unaza për mitane, baba kalendar mi u dhanë, martes, gru, kjo është shirkë dhe qëtë prej dinit. Me qëtë sytë ma vitë me qëtë fmis, kundër mësynshit që kjo me erujtë fmin prej mësynshit është shirkë dhe qëtë prej dinit. Me prej kurban dhe me qëtë në temelit e shpiz, dyqanit apo vendit tjetër, se është adet hëgjo se kjo në erun shpin prej belave është shirkë dhe qëtë prej dinit. Po si ta bënë vetë se është adet, po zbesën se kjo trun prej të këqijave është bidat dhe është prej gjunave të mdhaja. Du të mi ditë se ende që kam qëtë mu prej dinit dhe që kam runë mu. Në dinë të Allah, Allah u gjellëshenu në surët ma i dajeti 7-2 thëtë, e aj që i bën shirkë Allahu gjellë shenë hu Allah ja ka bo ati haram gjennetin. Inna Allah la jaghfiru an yushraka bihi wa jaghfiru ma dune dhali kelime jesha. Allahu nuk ja fal
me i bo shirk ati, po jashtë aksaj, Allahu Teala i falë të gjitha mëkatet. A ma shirku, është i pa falshëm. Ki kujdes, kur ti drejtohesh Allahut si po i drejtohesh. Në herë neve bëjmë shirk edhe hiq pa vetdije. Një prej shirkve më të përhapuna që i kemi të nonat dhe babat tonë, për familjet tona, është fjala, valla mos ti shkon zoti edhe doktori, diq baba. Mos ti shkon zoti edhe doktori, vdiq nusja në lindje. Kjo është shirk. Ka thonë pejgamberi alayhisalatu wassalam një herë kur ka ardhur një sahabi dhe i ka thonë, Masha Allahu wa shi'at, ka desht Allahu dhe ke desht ti ja Muhammed, për një punë, një tmi që ja kishte bë, i tha Resulullah s.a.s. pa e përfundu fjali, e gjal të një lillahi nidda, a mbone mu shok të Allahut, a mbone mu shok të Allahut, thuj masha Allahu fa hasb, thuj ka desht Allah, ose, si kur që ka thane Abu Bakri, dhe ulemat tjerë, thuj masha Allah, thuj me masha e fulan, ka deshtë Allah e pastaj deshti e qëj sebeb doktorin, e qëj sebeb natën, e jo deshti zoti dhe nato na pështu gjallë, gjallë për gazepi. Pështu, wa ma të sha une illa enja sha Allah, Allah u thot ju nuk muni me dasht një sen, përveç nëse ka dasht Allah ju me dasht atë sen. Gjdo sen është në vullnetin e Allahut Gjelle Gjelaluhu. Prandaj shirku e bjer edhe një sen tjetër, kufri, mohimi Allahet, njëri që zbesën, njëri që o mashtru me qafirat e shqiptarve, veç pse ka fush shqip, që shë o mashtru shqiptari? Feja shqiptarit o shqiptaria, feja zvisronit o zvisron që keni nis, sigurisht. As feja anglezit është anglishtja, as feja gjermanit është gjermanishtja. Veç o arë një vaso pasho, vaso spaso, edhe ka arë ju ka thonë shqiptarve, mos këqyrni kisha dhe gjamija se feja e shqiptarit është shqiptaria. Mu gjani herë mjë nëzjarë juve për gjamijave, kolla ju shtim kish, edhe që ashtu ndodhi, i nëzorën për gjamijis katedralën, kolla ja undreqen që tash. A i zorë juve mjë undreqen, i katedralën mjë shtim kish. Se kur të nëzjarën juve, ju qesi për jashtë, a kolla ja është masene mjë shtim, në kish. E nëse ma shtrosh, edhe hek fe, edhe i thu feja sa kur gja, ose bën kufër, e mohon ajetet e Kur'anit. Jo bre o gjaj liber para 1400 vjetë, jo bre zban bre o që këtë zaman, pëtnin baba boshat dikush qete pëtnin Allah ile, marja zotin me marrë veshë jena musliman, se spedin ata ku jenë të ardhë. Qka është? Kjo kufër. Me e mohu Kur'anin, ose një ajet Kur'anit, është kufër. Me e për të reki vrejtë. Nëse nona dhe baba ka bo shirk, nuk i thot më shrik, me një herë, e qafiri, billabe, po ti e qafiri. Lejse kullu men waka afil kufr, waka al kufru alej. Jo gjdo njoni që i bje kufrin kry, që i bje në kufr, i bje edhe kufri mbi ta. Këtë regullmanin men mirë, ju spjegohet njerëzve, kër e bon kufrin dhe shirkun, i thot më se thuj se që kjo kufr, që kjo qëtë prej dinit. Mos e thuj se që kjo është shirk, që kjo qëtë prej dinit, dhe ki kujdes për këtë fjalë. E jo me ungut me njëherë dhe me marë hyqmin në dorë dhe me njëherë me i dhanë fetfa edhe karton të kuqë. Qëtë ty dhe prej lojë, se mos je ju men. Nuk je refermi qitë njërës prej dinit, as mi shtin. Mirë po ki kujdes në ajetet dhe unat Allah utane. Ki kujdes kur të thotë hoxha, ose një musliman o vla du të me falë namazin, ti ki njës që thotë, vla, une o gja me kretë sportet, mirëna veç me qëtë sport halas mirëna une, për pun të namazin. Pse kjo është el istihza u bi din, el istihza u bi ajatillah, kul e billahi wa ajati wa rasuli i kuntum të stehzi unë, thotë Allah, ama Allah i po bëni hajgarë. A me shajet Allahet, urnat Allahet dhe ndalesat Allahet po bani hajgare. A me dërgumin Allahet dhe sunetet e dërgumit Allahet po bani hajgare. Me ardhe me bo hajgare ti me sunetet e pejgamerit a.s.
Me i thonë mjekres lesh, atë që tu ka me të gjë, sunetja. Me i thonë një sunetit Resulullah s.a.s. fjalë, që të qesin prej dinit, kur kishtë e folë veç një herë një munafik këtë sahabëve, këtë pejgamet a.s. kishtë e thonë, në luft të bukut kërë ka shku Resulullah s.a.s. më ushtri, ata në super fuqi e kohës, pregaditur mushtarakisht, me akademi ushtarake, me general të vetë që i kanë pasë, Resulullah sallallahu alaihi wasallam me njerëz që s'kan ditë kur gjë jashtë deveve të vetë. Ç'a ban? Po der ku ndar asaj ushtrie të madhe. Ç'a kanë thon ata? Ç'a po thot ky munafiki? A bedevit tona me këta barka të mëdhej? A këta çobanat ton po mënojnë kur karshi romakëve me luftua? Ama Muhamedi është alaihi salatu wasalam, po s'dimër edhe ky kur gjë deri dje ka ç'a ban? Edhe e mërë azëty, Omir, Adelan, Enin, a i foli që të fjallë? Hajde këtu. Thëtë ja Rasulallah, qështu ka foli? Shunë pejgamesën në atë moment zbret që kjo ajeti Kur'anit, Kul e billahi wa ajatihi wa rasulihi, këntum të stehzi unë. Thuj, ama Allahun dhe shajet e Allahut, dhe dërgumin Allahit ju bëbëni hajgara. Mosu arsëtoni, Allahu për thët aty në katë kefer të mba ade imanikum, keni bo kufër mas imanit ju, keni dalë për dinit, Allah gjellëshanu në ajrujt imanit. Prandaj, ki kujdes se humbja e besimit është shaja e parë që ty Zotis ka me të lanë mu kon i lumë të në këtë dynja, ruje imanin me Kur'an dhe me sunnet pejgamberit a.s. Allah i ko e lenë kufër, janë ngushton gjyksi. Sa shtrahat në gjyksin e ti. Dhe ka thonë Allahu Teala në suratul En'am ajetin 125, pjesë ajetit, wa men yurid an yudhillahu yaj'al sadrahu dayyqan haraja ka'annama yas'adu fis sama'. Allahi ka dhënë me deviju, ka dhënë me lënë dalalet, Allahu xhalla shanuhu ja ngushton zemrën. Që thënë të na nuk o zemër gjantë që kënë njeri, i folë, i thua jeti dhe në ditë, edhe si kur poplin nuhit alej selam, i mshel veshtë dhe thëtë, Allah ile mshilet, që të mshilet, s'po duhiq me diskutu me ty. Zuhiq me folë për punë të Allahot, zë e ka gjyksin e ngusht, Allah e ka shtrëngu zemërën. Kënë njeri nuk o i qenë, nuk do me pranu fjallën Allahot të alë dhe fjallën e pejgamberit alej salatu e selam. Kënëma jësaadu fissema, e ka thonë nisan para 1400 vjetë, që u bërtëtu mas 1400 vjetë, pre shkencëtarëve të kohës, para disa dekadave të afërta, se sa më nalt që të shkon, qaq ma shumë rallohët oksigeni dhe të mungon oksigeni i frymarrjes. Edhe të ngushtohet, prandaj pilota dhe tjerët i vejnë maskat e oksigenit me ma frymë nalt. Në aeroplan që përshkoni me aeroplan prej këtuit në shpe, keni ekstra oksigen mërënda aeroplanit. Me vo me të nërë që ajo oksigeni, gyle prej dynjohës, shkoni të Allah gjëllëshanu. Për disa sekunda. Kënëma jësa adu fissema, do këtë ty ngusht, të ngushtot. Kur gjo nuk shetë amam, gjdo sentë, që të ndodhë, oh, kuku që kam boni vaki, me hup parën, oh, kuku bre, me hup nirin, ka vdek, oh, mjeri une bre, që kam gjithë bre. Muslimani është i gjan, nëse e ka godit një ndodhi, një fatkeci, thët inna lillahi wa inna ilihi rajiun, na jemi të Allah, të ajke na më këthy, Allah im ka sëpërvu, Allah i gjellësha nuk kam më shpërbly për sabrin, që kjo është gjënsi e zemrës. Kufri e ngushton zemrën, një problem të vogël e bën s'ka zgjidhje. Edhe me një herë njëri e qënë dorën bën vetvrasje. Edhe njën, 6 mujorin e partë vitit 2008 në Kosovë jënë bi 25-26 rastet e vetvrasjeve në Kosovë. Për 6 mujë. Për 25 vjetë s'ka ndodhë Kosovë 2 vetvrasje. Për 6 mujë ndodhën 25-6 vetvrasje. Pse ngushtimi zemrës, se nuk di kush kam ja qelë rrugën. A muslimani e din se e din, wa ma jetë të killa e jetë gjallohu ma khrëgja, kush i friksot Allahit, Allah ja qelë rrugë dalje. Na e dim, kur të mshilet rruga, pas bashtërsive vjen lehtësimi,
Në edhim që Allahu Teala mas natës e bën sabah, me dhimbca me dhimb dhomi, veshi, me dhimbca me dhimb nisen, trup e din hajt inshallah bëhet sabah. Po me ta pasnon gjithë një natë. Ka jetë Kur'anit që Allahu Teala na shtime menu dhe thot, Allah i me mshiren e vetë na e kalon ditën mas e me pas natë. Po Allah i me pas dasht me ta bo non stop ditë, kur mas me pa natë. Jo kishin shkoqën zvizër të ponu masen, hajde. Ska natë. Rahmeti Allah Teala, alhamdulillah, ka natë. Që Allah Teala e ka bo kod pushimit. Dhe me njëra jeti tjetër thot, po Allah i me pas dasht me u bo natë, kur mas me pa ditë. A nuk ka rahmeti Allah që Allah i pëti ndrëna. Po ta bën kohën kur duhet me punu, po ta bën kohën kur duhet me pushu. Prandaj element kyç që ti nuk je i lumtur në këtë dynja është kufri. Po nuk ki kufër, elhamdullahu musliman. Mirë po peca shtrahat. Çka se bepi? Sa rahat. Valla po hoç këtë mirat i ka me mos jam diçka rahat. Përgjigjen lypet te pika e dytë, ajo është te gjunat. Gjunahët janë sebeb me të nëzin dynjaja. Wa ma kanë Allahu li jadhlimahum, walakin kanu anfusahum jadhlimun. Thotë Allahu Ta'ala, Allah i si bën zullum robërëve të vetë, pa ta i kanë bo vetit zullum. Nëse ti të ka godit një e keq, kur me dit që Zoti pe sprovon një robë ose Zoti pe denon një robë? Se të na përshamu ka mundësi njëri në shtatë vdekes me hekë, 1 vjet, 2 vjet, 3 vjet i smundi, ose i digjet shpia, ose i shkon mali. Edhe qka bajmë na anash, se na ma shumë jamajmë gajle nirit kur ka, se sa kur s'ka. Kur i ka pun të mirë, dhe ma thu prekajt i mund mërë kjoj qka që. Kur si ka pun të mirë, qa ma bo, zotja qelt. E meselja e gjynahave është mesele shumë e rëndësishme njetën e çdo njanit prej neve. Gjunahet janë shkaktar që ty me të mshel dyrt e riskut. Gjunahet janë shkaktar që ti mos mukon rahat. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Thot Allahu Teala, kush largohet prej zikrit tem, Allahi kam ja bë jetën e vështirë. Allahi kam ja bë jetën e vështirë. I themi me njëherë e këti njërit këqyri gjunahet njëherë. Sa i numrojsh gjunahet e halkve, mëngësit e halkve, shumë mirë kishte me qenë me i numru të tuat, sot qka ke bo prej sabajt, e ke falë sabajt, gjunah prej gjunahave të mdhaje me lanë sabajt. Pas te kujtoj sot në punë, qa ke bo? Kaj ke këqyri sot? Qa ke folë? Që e tha një haqji të ashtuar në kerë, a i ke dhonë dikuj injekcion zim atë pazim, a i ke infektu dikon dhe i ke dhonë ilaqë dikuj, a i ke dhonë një fjallë të mirë, a i ke dhonë një fjallë të keqë. Ti kujto, di se nëse i dhënën zemrën e muslimonit, Allah i ka me ta i dhënu të ndën, se Allah o tala nuk lejon dikush mja i dhënu robin e vetë të mirë. Prandaj, nëse i musliman, mirë pos për të hecin pun të mirë edhe si e rahatë, kontrolloj gjunahet, se gjunahet janë prej sebebeve ty me të nëzin dënjaja. Ski mu kënë rahat me gru, fesat kime pas, gjep kime pas fesat. Ti kur të hinë shpe, s'ke thonë besmelen të hinë shpe, të presin shejton për para ty, janë dë shejton rrinë që ty në prak të shpiz. Se di apin cigareve që di që rrinë që ty ne. Se pa di apgjit tonë kur rrinë dika e dhejze mas pari cigareve. Pejgamberi sam s'ka kallzu për cigare, me po ka kallzu që ka shejtan te dera, edhe të presin. Nëse hyn në shtëpi, se ke përmend emrin e Allahut, të thon bismillah, shejtan thon yalla. Hajde ec mbrapa. U çel konak, se e kanë të keqë shejtani, nuk di mi çel rrezet e dyrve. Alhamdulillah që Allah se ka lënë çaj të mëçë me çel rreze. Kur e gjej konakin çel futet më një herë, pa pyet. Pa u grish, pa u thirr. Neve sa veta pre neve kur të him, shpihim me komën e djatë dhe me bismillah, me thëmë bismillah. Po kur të hungjemi në sofër, sa veta thëmë bismillah. Sa veta. Nëse stu bismillah, në shimë shejton të vinë aty në thëmë hajde se edhe darë ka usiguru, drej ka usiguru. Edhe hajmë, bashkë me këta.
E me një vend ku hin pa besmele, shejtan të kanë hin, që ata barmendja kanë orë me këqyrë sport, Champions League me këqyrë me ty, aty shejtan të. Shejtani kur hin konak tëndin, ka me këqyrë me të qëtin fesat me grunë dhe me evladin tënd, evlat me ti përlane me të veti, grunë me ty me të përlane me të veti, e ti kur ti ushen njerës me haram, haramit këthejet, bumerang këtë dynja. Ka thë pejgamber alisat sëllat, për një njëri cili e konë në shkretin, edhe ka hongër dhe ka pi haram, ka fitu haram, e ka ushy vetin me haram, e ka vesh vetin me haram, ka thoni lodhëm i ka qu durt edhe ka thoni jarab, jarab, o ma keluhu haram, o ma shrabuhu haram, o ma lbesuhu haram, fa anna ju ste gjabule, ushqimi nëse ki haram, vesh mbatën nëse ki haram, jani po përzin kamatat bankës ti, për rinë për vendet me kamatat bankës. E ke idhnu Allahin Gjellashenu, kur ta idhnën Allahin, di që Allah i ka me t'idhnu, rahat s'ka me t'la. Qka ndodhë mësën e me ty? Thot, fenna ju s'te gjabule, ku i pranohu duaja ti? O hoqë u mytave po vinë gjami, po bëj dua, e mos o pun me mu pranu duaja, pranohët se e ki me haram ushqimin, s'pranohët se jetonajtë në vend të haramit, e ha picerin me raki, shet raki, hoq, këtu bre hoq, po duhet bëse këta. Pse vesh ty po duhet ati që jom bau shtela ti s'pi duhet ati ndërtim tari. Pse ty takona me fitur 20.000, s'ki qef me 4.000 mu kon. E mas nene s'pëhec puna mirë, se di Allah u myta të bo njere sudare, njere kryte, kon vra, njere me grune, me grune pëndam, qka se be, gjynahet e tua jenë, prej sebepeve që ti mos mukon i lumtur. Një prej sebepeve që ti mos mukon rahat në këtë dynja është një smuje shumë e keqe e quajtur haset në gjuhën arabe, smira ose zilia, xhelozia. Me pas inat çdo njëri për rreth teje, me pas inat njërin, pse Zoti i ka dhënë që kaq fëmijë. Mos më ka dhënë djem, ati i ka dhënë djem, hyj gjymë, morë Zoti inshallah i desë dhe i ti. Musë më ka dhonë, djallë me pas në gërbet, ati i ka dhonë, ishala ja qesin, ja rabbi, ishala ja qesin pra tje. Kësa i thënë haset? Me, qëka dhe me thënë haset, në gjonë arabe? Një metin që ja ka dhonë, Allah, Allah, tanë ti me kërku, Allah i mi amarë për e durve ati. Edhe bën duatë Allah, ishala ja rabbi, Allah i të thotë, hajtë ti meri. Allah i thot kuj dojmë i japim, kuj dojmë si japim, kuj thot aman ja rabi mere ati që i ke dha. A ty të kamet mu përzi të robi Allah, të Allah Gjellëshanu që ka ban me robë të vetë. Për ndaj neve kër e knajmë kule unë dhe kër e knajmë thajmë, o amin shërri hasidin i dhe haset, o zot në ruj për shërrit haset që i zkur qënë haset. Dhe haseti është njona presmujave më të këqia që e rogë zemrën, edhe më shkatrimtare. Që ti han veprat e mira, ti djek veprat e mira, si kur zjarme që i djek drunin. Haseti është se ndi keq. Dhe Ibn Qayyim el-Gjauzi ka thonë, ndash me e mytë hasetqin, bëni mirë hasetqis. Se ti kur ti bën mirë, hasetqia plas ala ma shumë, unë e këti keq, këj mu mirë. Sa ju shqet me të keq. E hasetqia mund më konë malë, hasetqia mund më konë nilë, hase qia mund më konë shpi, hase qia mund më konë pun, e ka i natë pse shefit ty për të donë ma shumë se sa që për donë atëne. Vecë këshirë mu bo punëtor, si kur ti, për thot i shala e thejnë komën, kjo i shala dhe prej punës, e qëtë shefit për punës. Ne e marshin a i penzi, më notë me shku me ta prisha atje në trak, pse kjo me marë penzi këtë ne? A që këtë i prishin atje se për rinaj në Macedonijës e në Kosovë, për rin, e shkë i kalzajo nëse si ka i, sot të nejtë këtë. Që ti thejnë hase qi? E presht. Që kjo është njere. Hase qia mund më konë hoqë, mund më konë edhe hoqë hase qi. Vjen rrën, sunë dërën. E zate shetën ma të mdhaje jam, të najem, të hoqë allartë jam. Këtë do me qina të mdhaje jam. Se qaj që ka hypë që të ne, a i du të me pas një që ka hypë edhe përmi shetën të. E u që t'i kemi në matë këqi, shëjton t'i kemi shumë të këqi. Me bo i joni, me palit, ta ma shumë i keqë, mas nene.
Edhe e shef për shembull e man tribunin edhe thot nuk du me ar filan hoxhat e unë. Kjo haset qi. Kjo haset qi. Nëse nuk dën njani me pa një musliman në gjamin e vet, në gjematin e vet, kjo është i smut. Shpijat Allahot janë shpijat Allahot, janë qelta për ropt Allahot gjëllëshanu. Ne nuk kemi shpijunat Allahot në shpijat Allahot. Ne jemi ropt Allahot, shpijat Allahot, me ba ibadet Allahot gjëllëshanu dhe me priq për blim për Allahot tala. Ne nuk kemi me hin shpijat Allahot me këshyr kush që ka po bën shpijat Allahot tala. Kush që ka po bën shpijat Allahot, këqyre kush për idhënën Allahot, jo kush për me idhënën mu. Muhammed a.s. kur nuk është i dhënu kër e ka i dhënu dikush Muhammedin a.s. po është i dhënu kër e ka i dhënu dikush Allah në gjëllëshanu. A më pëse i ka fol dikush Resulullah s.a.s. fjalë të randa, sahabia o nërvazu, Resulullah s.a.s. e ka qetsu, ka ardhë nirin luft, mas i okry luft a Hunenit dhe pëndahen plaçkat e luftës, ka ardhë dhe i ka thonë, ja Muhammed, e adil fil qisma. O Muhammed, daj me drejtësi, plaçkat e luftës. Sahabia u nërvazu, edhe u qunë, thënë tja, e kim krytë ti qafirit billat që i akuzon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E nali pejgamberi alaihi wasallam. Nalu. Nalu. Ama kur është i dhënu Allahu gjallashanuhu, është që Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, njërë ka majtë fjalim, si kur puna ati cili kishtë të bu malin e zeqatit dhe të sadakas dhe kishtë artë Resulullah s.a.s. i kishtë thonë që to janë për ty, që to janë për mu, mu mi kam dhonë që to. A shujti pejgamberi s.a.s. me njëheru që u dhe tha që ka puna e disave që piqem me të bu malin e muslimanve, emanet fukarave të muslimanve, edhe po thotë që to janë për ju, që to janë për mu. Presheve të kiametit është kur ka me pas njerës që kanë me fitu dynjan e tyne me pun të ahiretit, ne mëtë sevapit ka me fitu pare. Abdullah ibn Mesudit rasmetone, kur fol sahabia, ne mëtë që evet kiametit, e ka kuptimin e hadithit marfu, nuk është hadith më kuf, se s'mun sahabia me i dit, shajt e kiametit për pajeni prej Resulullah sallallahu alaihi wasallam, e rasmetone Abdul Razakun Musanefin e ti, do sahih, shajt e kiametit. Prandaj ki kujdes ndaj vllajt tan kur e kanë pyet Hasan al-Basriun. Çka është modestia? Se e kemi një prej pikave të asaj që me të hup lumturia në këtë dynja është mendëmasia. Me një vetin unë jam për mi kret. Si unë e kërkush, unë jam për mashallah, këta si janë tamam. Unë e si hoxhë me thonë, valla brena o gjallart, mashallah veç, miletin mas vete kene. Ehlekun nes men kale heleken nes, ka thënë Rasulullah s.a.s. Më i shkatrumi njerëzve është ai që thotë u shkatrumi leti. Këta nuk janë bre burrat mirë. Kur më stuj mileti janë së mileti mirë? Mileti janë do të më shkatrumi leti, më su përzin rahmet të Allah tala. Thuj, në miletin tonë bon pun që e meritojnë shkatrimi pra Allah gjëllëshanu Allah në uzovë. Bëndua të khajrit. Resulullah sallallahu alaihi wasallam për kthimit për Taifit i gurzum dhe i gjakum bëni dua kur erdhi melaça prej qillit dhe i tham ka urnu Allah më marr kët kodër me qit për mi Taif se o i dhnu Resulullah sallallahu alaihi wasallam ki kujdes mos e dhno pejgamberin alaihi salatu wassalam i tha Resulullah sallallahu alaihi wasallam ta janë jahila nuk e din se çka janë të punu i gjakum ty pa të bë kur gjau kur kush edhe shkon edhe gjun fjalë. Kër i thënë Hasan Basriu, qëka është modestia? Tha, modestia është kur del në rrugë me thonë, kretë janë burra matë mirë zësa une. Njëri modest, është aj i cili menon se kretë janë burra matë mirë zësa une. Ky bova ki pira ki, po bova ki zemrën dhe dashnin dhe e lajt e ka matë mirë zësa une. Ky bova ki e bën qëtë gjuna, po bova ki zemrën e ka të pastër dhe kur të bjerë me fletë, nuk ka zilin ndaj askujt. Resulullah s.a.s. tu qenë gjami, tha që ky njeri që për ju hinë që tash, halas kishte hinë, i kalzëj Gjibrili a.s. ja Resulullah, kalzëj që ky që për hinë që është në gjennet. Tha që ky që për hinë është gjennet li. Kur hinë, hinë një burë, normal, su dalloke me kur gjohë për e tjerve, u këthyn gjemati e këqyren, la ila ila Allah, njeri gjennet li hinë në gjami. Tu konë gjohë, qëfar një meti i sahabëve me i pa gjennet li të mesin e tyne. Resulullah s.a.s. pithat që kjo gjennet li.
Të nesëm më përsëri, tha pejgamberi alayhisalam, që ky që po hin është xhennetli, kur e pa në pet çajnieri. 3 ditë rënd, Abdullah ibn Omar tha, ku më shku të ky menet me pa çfarë punë punoj, që Allah ja dha xhennetin. Edhe shkon, edhe i thot jam mysafirët e ti, mysafiri ka drejt të vllai vet musliman me shku 3 ditë me lyp konak të ai. Dhe do të me e pranu. Edhe tha jam mysafir. Ka ardhë rrinë pe për cjallë namaz natës nuk po falë shumë, normal. Pe këshu namaz ditës, sadak së pëjep shumë, Kur'an, normal, si kretë sahabët, tjerë, kur gjase dalon të, pse kë njëri më konë gjennetli. Ditën e tretë, i tha i ban Omer, Allah jam përdu di që kam e të vetë, se une nuk kam arë badiava këtu në menet 3 ditë të ti. E kom një 3 ditë Resulullah s.a.s. rëndë të thonë që kuj që pahin është gjennetli, që ka jetë u bo që Allah e të dha gjennetin dhe e përgëzoj umetin e Muhammed a.s. në përmjet Muhammed a.s. që ti e gjennetli. Që ka jetë u bo? Tha kur gjo? Që to se anë, që po më sheqe që kuj jemune? A mo di që ka jetë u bo? Jo vëlla nuk jem të bo kur gjo. Unis, Abdullah ibn Omar, tu dalve që tha, nuk e di atë një mën që kjo mesele tha, veç kur binë shtrat me flejt, nuk metën hatri për kërkant, këtë vja u fali. Për kërkant s'me në i keq. Që kjo mesele, pse rrinte, pa zili, pa haset, se më nejke puna kërkuj. A më filoni pare, pa Allah i ka dashti ka dhonë. A më filoni ilab, Allah i ka dashti ka dhonë. A më filoni që ka zhdjem, a më filoni shpir, a më ti... Po të na që ka ma i keqa babaja që një natin djalit për me pas zili dikon. Po kur gjosi që ka mbe babet, puja zë këtë ko, po shok të tu u bon që shtu ti kur gjosi që ka. Po vla ju që ka ju bo që shtu, po ti kur gjosi që ka. Po ti na shpia shtim zilin vlaj vlaj me pas i nat. Baba dhe nona e bo këtë pun. E dhe i thot, kur gjo puna jote, që vlaj jote sa po përnën, a i mase që me bo për i nat e me rinat vlajnë e rrit vlajnë mase shpi. Ah, pizbe, ti po bërë se bëma se mu baba po më fol. Pandaj zilija është katrimtar. Po ashtu inati është prej gjanave që ty ta prish rahatin. Se si rahat, dashaliksia, mja dash të keqet të dy. Të gjitha këto janë prej gjanave që ta prish një më të rinë. Pa drejtsia, zulumi. Allahu Teala thot mos t'ju ushtinje juve urrejtja që kini ndaj njëni tjetrit mi i bo zulum njëni tjetrit. Thot poplit të na, trimin vra, hakin mos ja ha. Pa drejtësi më zbën. Për arsye se zulumi, gjdo send këputet kur të hollohet, zulumi këputet kur të rashet. Nëse i bën dikuj zulum ruju, i të ku davët të lmadhlum, ka thot pejgamberi se më ruju një duas, nemës, ati që jo bo zulum, se mes ti dhe Allahit s'ka perde. Mësi bën dikuj pa drejtësi se s'ki mu konë rahat, zemra s'ka mu konë rahat. Letruhët vlaj vlajt, mës t'ja mere hakin e mirazit. Mja zaptu tokën. Edhe mi thonë, vëlla vlaj, ti e në Zvicër, ati e në ki pare bolë, unë e vëlla e kapa, që tu e në dreqa shpi për djemë, vëlla, për ty. Kjo zullum, për në koftë kënë ngërbet e ka fitu ma shumë, pyetja shpinën. Plët gjytëryma jenë bëgë të ne. Ti hakin Allahet së një merë. Qështë një merë? Nëse Allah ja kalon femnës mirazin, ti zgudzën mja marë hakin e mirazit. Për babalartë kjo fjalë, mos i bëni zullum e vladve. E të kullahu adilu fi e uledikum, ka thonë hadithi pejgamberit asam sahih Bukhari. Kini frikë Allah dhe siluni me drejt mes e vladve të juj. Mos thot e baba jem me sugari për të madhin vëlla së pëmnin. A e tu pati unë me sugari vëlla këtë kom jalan sugarit. Kjo zulum. Mos thot e vëlla shkojnit e burrat e juj se kur gjosën mirë një premirazit të ne. Kjo zulum. Për arsujës Allah i ka me të pyt është hak i Allah i shpi. Qështë ja ka të rashegu gjenet e tua të qika. Nëse u konë baba i trash ose nëna dhe qika për dele trash. I ka pas baba o konë esmer, po dele dhe qika esmerë, po ka që e më konë ma plavushk, ma e mirë, su për botë se i ka marë gjenet e tua. A i ke pyti kërja ka trasmetu gjenet e tua e vladit tëmë? Jo, nuk pyti është edhe për punë të mirazit me islam.
Mirë po, kjo një smuje që 99.99 të shqiptarët nuk i për të mirazi. Dhe kjo zullum. Dytë mira i fitoni si ta kryni këtë obligim fetar. Në një, e hek përgjësin të Allah Gjellëshanu. Thu, ja Rab, e hoqa unë emanetin tem. Në ndy, nëse vajza nuk dënë me marë, thotë vëllaj, kom punën mirë. Unë pjaloj vlaznive të mi, regjistrohet sadak të Allah Gjellëshanu. Këtë atë liva dhe atë shpije këtë, të Allah i regjistrohet sadak pre onë saj. Hem baba s'pytet, hem vajza ka dhe sadak. A më hoqë nuk peje vajza sadak, pe me për veti është e saja. Mirë po, problemi është me disa dhëndur, që vajza dojnë me lanë sadak të shpia e babës, malin e babës, qohët dhëndri dhe i thëtë skiqare pa e marë jo jëtë lëshova, edhe vjen me lotë sy, thëtë burri për mështi me marë. Kjo është haram. Burri s'ka drejt me shti grun me marë në hisen shpit babës, edhe me i thonë shko merti, jo jëtë lëshojën. Neve kemi rast e vjen, femna edhe karë, thot burrim ka shti me zërë. Ky kastravec burë duhet, nëse duhet edhe me elon, nëse të bën zulum. Dino, zulumi është prej sendeve që s'tle rahat. Vëllaj, pyt një ato që kanë bo zulum, a kanë mund me flajtë ma se në rahat. Sa herë t'ju bësh zulum njerëzve, Allah i ka me t'bo zulum zemër ty edhe s'ka me t'lon rahat. Pasene me nëjti ku i ke bo zulum. Nëse e shoj se nuk je diqka rahat, kujto se dikush, se dikon dhe ke bo rahat sës. Nëse s'jemi rahat me meqe me Macedonisë, u pëmirat vesh Kosovat, duhet shqiptar të Kosovë, se të Macedonisë më marrë vesh me meqe të vlaznive të vetë. Si mos t'je rahat ke hi, ja ke vjetë vlaj tonë meqen që tu, Allah i s'ka me t'lon rahat. Si t'ki qef me pa të ndin, keq Allah e ty ka me t'bo, keq, edhe ta qënë armikin i cili ka me t'majt, për fundi. Aroganca dhe mendemasia është prej sebebeve që ty qëtin mu kanë i paknaqëm dhe për përfundim, insha Allah, kërkojnë ndjes për zëtjen që po bëjmë. Aroganca dhe mendemasia, Allahu Gjellëshanu ka të regu për këta njerëz se arogantët jenë ata, me ndëmbajt jenë ata të cilët hecin me krye lartësi nalt. Ka thonë pejgamberi alayhisalatu wassalam, ditën e kja, ka thonë për një njeri i cili o konë shumë mendëmadh edhe ka hec me krye lartësi edhe kujtonë thotë si kuru në kërkush. Ky person, Allahu Gjellëshanuhu e ka marrë dhe e ka gëlltit tokë. Dhe ka thonë Rasulullah s.a.s. për këtë person, një njeri kishë qenë i tilë, dy njo. Këtë person e ka gëlltit toka, të na e përdor popli, tokat për biftë. Për hadithëve të pejgamberit a.s. E ka përbi toka dhe nderin ditën e kiametit, dal ka dal i shkon trupit e poshtë drejt gjehnamit. Mendemasi është prej shejve të shejtanit, sifateve të shejtanit. Se shejtani i tha Allahu Teala khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Unë si bi Ademit në sejdë se mund ke kriju prej zjarmi, këtoj ke kriju prej dheut. Ne jemi familja e filon agallarve, o gjo. Ne jemi berish. Ne jemi krasniq. Na jemi kelmen, na e kemi gjakin o gjnje, kur të na bën tak, tak. Si kur kishku të na ka ona Prizrenit, i them një pjesës, i them kabash. Bajegje kanë kryt e fort, që ato dhe ju ka met prej turqve kababash. Edhe halat dije si belagjie dhe krenohen me belalëkin e veqë, që nuk ka mirë mu krenu me të keqë. I kish pasit e berberi, i kish to berberit më rru. I kishë njësë berberi me shkumu, tha jam asë më shkumu, tha se unë jam ka bashkë, ta mund të thotë me më rru. Kër janisë me rru, se janisë një anë nënë i djekë bajagi, thëtë, a di qka këtë dytën shkumu, se bajagi kena dolë shejerë, thëtë. Si moti kena dolë, mos jemi atatë më qëmja. Ki kujdes në zulumin që ja bënë dikujë.
Për arsye se Allah Gjellëshanu të mshën shuplak që që ditësh edhe vet. Dhe kur jetë dini, larkë dinit Allah Ta'ala, shumica e këtyne njerëzve e lypin lumëtorin dhe rahatin, raki dhe në drogë. Na në Kosovë, po flasun e për qytetin ku jam une, kemi mbi 100 e kusur diler të drogës të regjistrum që i din kumande, që i di policia qytetin. Mbi 100. E konsumus ta shu paramendone sa janë konsumus. Nëse dilera janë, përmi 100, me emna mbi emna, dilera të vegjës, si jo këmë të i satë më dhej, përmi i fitu 20-30 euro, mera dhe shkona dhe shetë, ka zbrit në përshkollat filore drogë. Kur të largohën i prej dinit Allahot, Allah jo të thënë qafën, në qëtë njërë. Ja ushti zina në përshkolla, po fotografojnë në përshkolla që ta zina të bo fmi, shkollat mesme, edhe peqesin internet, e patëm vitin e kalum një problem në shkollat mesme në Rauvec, kanë fotografu me telefon, po vjen shoki për inqizën të bo zina në shkollë. Këto janë prej sendeve që na u ka prish shoqnia një. Ma shumë ju ka bo halë në synë shamia e muslimankës, se sa mini që i haramgjikës. Shamin, halë në synë. Filim të Ramazanit, tash Kosovë e kem pas në Prishtinë, në gjimnasë, përsëri problemin e shamisë. Përsëri problemin e shamisë. Dhe e thamë në Rosha, po e thamë edhe këtu, kjo problemi i burrave tonë, nuk ka problemi i drejtorit të shkollës, se mu pas konë baba ta mamë nuk ishte konë veç njo me shamin, po kreti shi konë me shamin. Na e në mësu qua dhe shaj drejtorin, a pis drejtor, pis bab që ka qu qikën pa shamin atyne. Baba është aj kastraveci që ka qu qikën atyne, pa shamin. Na gratë, pa shamin, qikat, pa shamin, nuset, pa shamin. Edhe ma stene, ogjë, pse Arabës po bashkohën? E, ljo, që ka e me ti sunu bashkohën me vladin tonë mu marrë vesh për namaz. Me qikën tonë dhe mu marrë vesh për shami. Po hin një vajzë, klasë 12 në gjimnazë, derin klasën e 12 s'ka hin shami. Allah i ka dasht e ka uzu. Ka hin shami, drejtori i thot, ti për jashta. Pse i thot për jashta? Për arsye se 99 janë qelta, a veç ti mu ke bona muzlik këtu a? Allah Ta'ala kam e na pyt, edhe për e vladin tonë, edhe për qikat kam ju pyt, gjemat litë ndëru. Nuk o dini veç namaz me onë gjami, edhe me agjeru muin edhe me thonë, vëllah, sikur une kur kush. Dini është përmisimi familjes. Ja i hollë dhina amë nuk uan fusa ku mu ahlikum nara ju që keni besuru në vetën edhe fmit e ju i prezjarmit të gjëhnemit. Allah i ka me na pyt për këto send, se na i kem lën fmit tash në ndrejtu në raki, na i kem lën fmit jë ndrejtu në zina, na i kem lën fmit tash jë ndrejtu në drogë. Edhe kemi çdo javë njerëz që vinë para xhamis aty në problem. Hoxha ka mundësi me qit një send një tepi me mledh pare me shëru djalin për drogës. Po pse si abishe hoxhës djalin me tash nësh me vakt. Pare me qu tash në për Turqi, Rusi, me tash nësh për drogës. Fedhuku bima kuntum të amelun, Allah i thë gjenemlive, shion atë që e kini vepru vetë. Që kjo është azab, masa që slenë rahat. Nëse se ke regullu me vakt familjen, nuk ki me flejt rahat. I kishton njën i shokot, i kishton, vëlla, për artë koftë fmit, pas ka lejt, pa vëlla, po. Vesh, po ma prish gjumin, tha mës vet një herë e rëndë. E vëlla, tha lumit ti që po ta prish gjumin, se kur bon të mdaj si të minë, së dojnë hiq me flejt, mës të në. Kjo yti bare po ta prish ka gjumit, po të zika ka pak gjumi. Kur të rritet sa jemi, nuk dzehit gjumi. A është lumëturi, mase kjo mesele, nuk ka lumëturi. Mase o që pëse si jem rat, po si e rahat, se se ka rahatu zemrën e ti, të u ka një vogë. Allah nuk le mas të e rahat. Ska mo rahat. Për që ato kur të hinë shpi, nuk lunë kër kush vendit me të këqyre, a erdë baba, a erdë kush erdë, a erdë poshtari. Për poshtari në këtë qonë kom, që nga një, që ka erdë njëre kjo. A ma për baban, a erdë plakja, a i, su po bëshë mabet.
Më një vakë bile ka pas marë e rrugjën edhe mos me pici gare, ta shkom për mi ka. Pse lupi kjo respekt, kur ti së respekton Zotin, Allah e upë respektin robit, ty me të respektu. Ti se ke respektu Zotin tonë, që shpa lupë robit, ty me të respektu. A e hun që kryt ti para Allah, ta ala, seqde, jo. A tërë mos e lupë që fëmija jotë me ullë para ti. Neve sot i kemi me gjliset e bajramit, kur shkojmë në për bajram neve, në për shpija, që shemi të i gjithë nusët. Bajramet e sotit të shqiptarët i kena shëndru bajram, bajram jo bajram i burrave, se gratë masenja 2 muje kanë bajram, sa ka dasht e kanë bo gratë. Shëtit, të nanë Kosovë, prej bajramet ma, dhe në bajram të vogër, gratë e kanë bajram. Kur dojnë shkojnë masë? Mi po bajramin e ma dhe kena bo bajram i burrave me gratë e burrave. As një burë sërri, shpi mu taku me burrat që kanë marë shpi. Na hygjim të dera ti, a hygjim të dera jo. Na hygjim të gruja ti, a hygjim të gruja jo. Në rrugë e shojmë një qedin, o, me fatë bajrami atje, o, unë jam të shku të shpia ti. Ajo të artë të shpia me. 30 ditë Ramazanit gruja me erë tje mekit e tiftarit, kur su ka lytë ditën e bajramit, kanë marë burrat e hujë, qatë ditë i lymë gratë. Pse kanë me hi burrat për bajram. Po bajrami nuk o për grun mi u heshu burrave të huj. Bajrami o për burrat me shku mi thonë Allah i kabul a gjerimin edhe me përgzu se inshallah Allah i na kaliru për zjarë me gjehnemit. E jo me shku për bajram edhe mi thonë vala, ma se qa ma keqa gratë pysin shpikurit, që shi shkon e veshme, a i shkon me qetjana, a i shkon me dimija, me fistana. Hala vesin mëse që shë pat filon i grun të vesht, që shë pat të vesht. Edhe gabove tha, vëllaj, se di qysh, po ku i pat e syt, so ka këtën ditën, këqyra tjesë pëtin me këqyra. Kjo probleme dhe i grave mëse në përshpia. Pra ndaj sa herë që ti largohëm i dinit Allahit, Allah ka me largura ati për zemrave tona. Nëse dojmë më konë rahat në këtë dynja dhe rahat në të dynja, të ngojmë, Zotin dhe pejgamberin alayhi salatu wassalam, Allah i ka më qetësu zemrat tona, Allah i qetësof zemrat tona me iman inshallah. Ela bi dhikri la tatma'innu al-qulub, vërtet me dhikrin e Allahit qetësohen zemrat. Shpëtim i vetëm i kësaj çështje është nëse ti e përmend Allahin dhe i bën sejdë Allahu Teala dhe bash rob i dëgjueshëm i Allahut. Me dhikrin e Allahit qetësohet zemra. Si të largohet zemra për dhikrin e Allahut? Idhnohet, Allah i përmisoft 33 tona, Allah i përmisoft gratë dhe bia tona, Allah i përmisoft të gjallar dhe prietar ton, Allah i na përmisoft neve dhe na boft për tyne të cilet e flasin hakun dhe e pasojnat, Allah i mos na boft për tyne që e folin vërtetën dhe e kundashtojnë, atë, Allah i ndihmov gjitha ta cilet e ndihmojnë dinin Allah gjëllëshan, Allah i shkatrof të armiqët e islamit dhe të muslimanve, Allah i shkatrof të armiqët e islamit dhe të muslimanve, Allah i na mundsoft inshallah pranim të agjerimit dhe të ibadetet me këtë mujë qajt, Allah i pranoft ibadetet, Allah i ofal gjunahat juve dhe gjithë dashurve tonë kudo që i kemi ata në ruzullin toksor, Allah i na bashkof me Mustafan sallallahu alaihi wasallam, Allah i na bashkof me pejgambert Allah dhe agjerus, Allah i obof që të thireni për dyrve të rejanit, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Allah
Yes.